Tani jam këtu bashkë me një ndër ikonat e kinematografisë dhe teatrit shqiptar. Gjysmë Xhepa nuk ka nevojë për prezantim. I kam dëgjuar njerëzit thonë për shkënaqësi që të punosh me ndriçimin, me aktorë, si ndriçimi edhe të tjerë. Zamira, fjala vjen pra ju, aktor të vjetër, profesionist, veteran të filmit. Po si është, nëse mund të të pyes, të punosh me aktorë të rinj apo aktorë që e kanë për herë të parë? Nuk është rasti i parë që bien shëgjërimit me aktorë të një brezi më të ri, po unë them se siç është jeta me të gjitha kategoritë e moshave dhe dramaturgjia filmike apo skenike në teatr, i ka të gjithë kategoritë. Rëndësi ka që në ekipin i cili përbën në gjithë strukturën aktoriale të një filmi, kemi të bëjmë me aktorë cilësor, aktorë taft. Taft ka, po themi, 50, 60, edhe 70 vjeqarë, po ka dhe 25 vjeqarë. Shika, do të pyes ndërsim të veqen se filmi është mbajtur kryesisht sekret. Dhe shumë nga aktorët nuk e kanë parë, kanë përshtypjen as ti nuk e ke parë të plot. Megjithatë, ndryshe nga ai që e kanë për herë të parë, ti ke një përvojë mbi 40 filma. Kështu që ti duhet kesh marrë një ndjesi duke e krahasuar dhe me përvojën tënde se çfarë do dalë nga ky film. Si e mendon? Jo, sigurisht mund të bëjnë çik punë përvoja, po krijohet ai imazhi se sa mund të shkojë niveli artistik i një vepre që në skenar. Dhe pastaj kur kalon procesi që ai kryesori i cili krijon strukturën e filmit, çeshi gjerimit, dhe ti shef edhe me çfarë bashkëpunëtorësh ke, duke filluar nga regjizori që në këtë rast të dyshja me shumë vlerë do të thosha unë edhe e Koloretos Tukalit edhe e Rez Gurashit sepse ka shumë për mua gjithmonë unë pyes gjithmonë kush është drejtori i fotografisë. Drejtori i fotografisë pra Rez Gurash. Gurashi më ka bërë përshtypje një çift bashkëpunëtor që me një lloj pune tepër qytetare, tepër të kornizuar, të saktë, me një edukat marrëdhënie me aktorët, domethënë më kanë lënë mbresa shumë të mira këto dyshe. Dhe pastaj gjithë aspekti në atë pozicion roli dyshor, mbështetës si kam në këtë film, sepse dyshja dihet është Olta me Luizin, por të gjithë kolegët e tjerë, të cilët bëjnë atë mozaikun e personazheve, kemi pas një atmosferë shumë të mirë në qytetin e Korçës, se cilë qytet i cili lejon të punosh mirë, të rrish mirë, të kesh një atmosferë vërtet profesionale. Me pak fjalë e kënaqur, ishte kënaqësi shumë e madhe që u takuam sot Drisim Xhepa. Faleminderit.